e Mozartit, Chopinit, Verdit dhe Lisit të luajtura në piano nga Ibiri, Thanas Pascali, është përkujtuar 120 vjetori i skulptorit Odise Pascali. Me një publik akademikësh e artdashësish, ndërsa veprat e tij në skulptur shfaqeshin në një ekran, Odise Pascali u risoll përmes tingujve që frymzuan dhe kompozitorëve që u dha jetë nga duart e tij. Thanas Pascali kujtoi për News 24, skulptorin e baban në situata familjare të disa dekadave më parë, duke nisur nga përzgjedhja muzikore e pjesëve që luajti. Babai ka bërë medaljone, ose të themi kështu gjë në thjeshta skulptura për këto kompozitor që unë luajta. Pra janë skulptura për Beethovenin, për Chopinin, për Mozartin. Pa diskutim, fillimisht ka qenë babai që mi ka referuar dhe mi ka thënë të zgjeruara se më frymëzonte për veprat të tjera. Edhe me babai kështu ka qenë, kur kanë qenë momentet për të folë për artin, kemi folë, për pasaj janë dhe jetë a përditshme. Unë si djali ti them më i miri. Ai bënte çishte e mundur për të realizu qa munde si mneve, na mulonte ato problemet që kanë fëmijët e kështu me radhë. Post të birit e bia, Floriana Pascali lexoi disa prej eseve të Odises. Veprat e artit janë prodhime individuale, po njëkohësisht kanë diçka të përbashkët me ambientin dhe me kohën e tyre. Kur këto vepra janë të rëndësishme, ambient është gjithë bota dhe kohë gjithë epoka. Skulptori Odise Pascali është themeluesi i artit të skulpturës në vend dhe autori disa prej veprave më të njohura, duke nisur nga monumenti i heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu.